të arrestoheshin e me radhë. Në atë kohë, u quajt si një hap i madh gjigant në rrugtimin e këtij vendi, Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, heqja e koracës imunitare. U pasua pastaj në 2016 me ngritjen e sistemit të ri të drejtësisë. Ndaj, sot që flasim, ajo se çfarë ka bërë Edi Rama, ka rikthyer pjesërisht, ka ngritur atë që thash në fillim, një mur të ri imunitar. Tani, të flasim për rastin konkret. Deputetët, ndryshe nga ministrat, nuk mund të pezullohen nga detyra për shkakun sepse janë zgjedhur drejt për drejt nga populli, madje ta bëj të qartë, jo vetëm deputetët. Ja një minutë. Jo vetëm deputetët, por edhe kryetari i bashkisë, edhe këshilltarët bashkiak. Pra, ne votojmë, apo jo? Patjetër. Pra, këto tre kategori ishin, tani u shtuan, shkuan 10. Vetëm këto tre ishin. Vetëm këto të treja, po. Pra, të zgjedhurit me votë. Ministrat. Po. Ministrat, kryeministri, zëvendës kryeministri, presidenti, avokati popullit, antarët e gjykatës kushtetuese, dhe kryetari i kontrollit të lartësit. Këta nuk zgjidhen me votë, nuk votojmë ne për këta. Ta e zgjedh parlamenti. Si zgjedh i shkarkon, ndonjëherë e izvendëson e me radhë. Pra janë funksione që nuk derivojnë drejt për drejt nga populli. Madje, edhe deputetët janë të pezullueshëm nëpërmjet heqjes së imunitetit dhe procedimit. Por ajo se çfarë ka bërë Rama sot, është fare thjesht një karakteristikë që nuk e kanë ministrat, si ministra, kryeministri, si kryeministre me radhë, ai po e shton, ai po e rrit, po ngre një mur, pra, mbrojtës ndaj tyre. Pra, është shumë e thjeshtë situata ligjore, dhe është po kaq e thjeshtë dhe situata e natyrës politike, Katerina. Për të gjetur çelësin e arsyes së lëvizjes së një lëvizje politike për miratimin e një ligji, duhet nisemi, çfarë e shtyu? Cila ishte arsyeja? Dhe të gjithë e dim që arsyeja ishte që tashmë spaku prej disa muajsh ka filluar një procedim penal, ka kërkuar pezullimin nga detyra, madje ka kërkuar edhe heqjen e